December. Do ma marrësh pak ngjyrën e kuqe? Të lutem. Bravo! Bravo, Sofia! Okay. Po knaqesh, Sofia? Po të pëlqen? Po? Faleminderit! Wow! Do e marrësh pak ngjyrën pink? Opa! Bravo! Bravo! Kjo është e kuqja? Derdhe? Po ngjyrën purple? Ku është ngjyra purple? Ku është purple? Purple! Bravo, Sofia! Ajo është pink? Bravo! Qa ka aty? Vezë. Aty gjendem vezët? Ile. Po? Dhe kuqeve. Bravo. Ua sa pukur. Gjot që, kush i bën vezët? Bravo. Hi, Dr. Sofia. Oh, Bobo, Chenka Samur, baby. Sofia, çka bebi? Çka bebi? Goca. Ashi, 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 ash
shori me të mirë dhe paqimi rrugashur të takoj shumë e dashuri që e pat video më jo. Mirë pashim! Pashim! Sofia, pashim!